Patëm një takim me drejtorin e përgjithshëm të Kufirit, zotin Sami Boshnjaku. Na foli për masat që po merren për gjithë mjetet lëndruese. Ka një bashkëpunim maksimal nga drejtoria e Kufirit dhe agjencitë rajonale dhe për zgjidhjen e situatës. Shpresojmë që këto ditë do jetë një finalizim i procesit. Nuk ka, domethënë, një pengesë ligjore të pakën nga ana jonë, thjesht kontrollet që po bëhen janë për vend bazimet se si është janë të ndërtuara dhe certifikuara, jo bllokim nga policia kufitare për efekt mjeteve, vetëm dokumentacioni është i sakt. Thjesht bëhet një kontroll i vend bazimeve se si janë të ndërtuara dhe në bazë të legjislacionit fuqi. Kjo na u tha, kjo bisedua, shpreson që... Sa do të për... sjallë si kontrol? Kontrolli besoj që shumë shpejt se sot më thanë agjencitë rajonale janë mbledhur për të bërë një takim bashkë me bashkitë për të bërë një zgjidhje situatës për të ngjerë grupet e kontrollit. Pavarësisht se ne jemi kontrolluar, gjithë vend bazë janë kontrolluar mbas situatës e incidentit që ndodhi me vajzën e vogël Limar. Po ngri edhe një rikontroll i dytë për të parë kush është i lishëm dhe kush është i palishëm, domethënë ju keni lënë një afat? Afati është, besoj këto 2-3 ditë brenda kësaj jave, besoj do ketë një zgjidhje, domethënë nga policia dhe nga njësitë vendore, sepse një pjesë takon është pjesa më e takon në njësitë vendore për zbatimin e kontrollit të vendbazimeve. Nga pjesa e policisë kufitare ka bashkëpunim maksimal, domethënë sepse kemi pas gjithmonë një bashkëpunim maksimal, domethënë gjithmonë nuk kemi pas probleme për këtë pjesë. Kjo na u tha nga vetë drejtori përgjithshëm, domethënë Faleminderit. Faleminderit.